Gjerësh të përshëndes. Shëngjini është bërë gati për të pritur numri 1 të Italisë. Më thuaj pak për pjesën e përgatitjes aty. Sigurisht që ka prezencë të shtuar qoftë efektive të policisë, por edhe të sigurisë brenda portit dhe si qivet edhe pjesën e pasme ku është pikërisht shtyrja e portit, duke që edhe kontrollat janë më të shtuara ditën e sotme për shkak të vizitës dhe konferencës që pritet të jetë rreth orës 12 pikërisht këtu në Shëngjin, ndërkohë që do të vizitohet edhe qendra e pritjes fillestare të migrantëve që do të vinë nga Italia. Sigurisht në qendrën që është ngritur në portin e Shëngjinit, pse ajo është drejt përfundimit, pra punimet në këtë pikë kanë ecur dukshëm krahasuar me në gjadrin dhe këtu përveç se sigurisht interesimit të medias dhe prezencës së policisë janë edhe qytetarët që duan televizion dhe të shohin mbërritjen e komunitetit italiane, pasi sigurisht për një qytet si Shëngjini edhe këto janë vizita të rëndësishme që fusin në agjendën e vizitave të rëndësishme që autoritetet e larta nga shtete europiane vinë në këtë zonë turistike. Tashme prej në rrugës qyrëse të Shëngjinit dhe madje edhe në kryqëzimin e Lezës dhe deri në Shëngjin ka edhe prezencë më të shtuar të policisë për sa i përket edhe çarkullimit rrugor, duke qenë se jemi në një kohë kur në fakt kanë filluar edhe lëvizjet më të shumta të mjeteve përgjatë aksit rrugor dhe kjo për të ndikuar dhe ulur trafikun gjatë vizitës së Melonit pikërisht në qadrë më pas këtu në Shëngjin dhe se duhet se e gjithë vëmendja është përqendruar pikërisht në zonën e Shëngjinit, duke qenë edhe pjesa më kulminante ajo edhe e konferencës për shtyp që të mbahet pikërisht këtu. Ndërkohë ka patur prezencë edhe të autoriteteve italiane në fakt që kanë ardhur enkas për këtë vizitë e kryeministrit italian Giorgia Meloni këtu në Shëngjin dhe sigurisht janë edhe ata që përkujdesen paralelisht me pjesën shqiptare për të gjithë agjendën e këtij sa i vizitet që do të mbahet në sot në lehë. Po, besoj ka një koordinim mes autoriteteve për pjesën e masave të sigurisë, është e kuptueshme. Po më thuaj pak, do të vizitoj Shëngjinin, kampin, pastaj do të ketë konferencë për bashku për shtypë me kryeministri Rama, dhe pastaj ka ndonjë detaj të veçantë për të bërë publik, apo ka që dhe niset drejt Italisë? Unë të pak nga e që parë kemi marë informacion dhe tani nuk ka diqka detaj ekstra të asaj çfarë është publikuar dhe deklaruar deri në këtë moment. Sigurisht vizita do të jetë vetëm brenda portit, aty ku do ngrihet dhe ngrihet në fakt qendra e pritjes e migrantëve, duket se sjellur pikërisht kjo pjesë për shkak të punimeve që kanë ecur shumë shpejt, madje ditën e djeshme shipe dhe tapeti i gjelbër i vendosur brenda ambienteve ku është parashikuar të ngrihet një kamp i cili në fakt është edhe i rrethuar dhe duket se edhe i është dhënë fokus dhe rëndësi veçantë që më njëherë pas mbërritjes në port kalimi drejt qendrës është vetëm një distancë rreth 20-30 metra të hyjë një perimetër shumë të lartë sigurie dhe që do ta bëjë pamundur më pas tentativën e çdo kujt për të dalë prej aty, pra është gjithçka për çështjet e elementeve të sigurisë, pasi bëhet fjalë për një objekt të rëndësishëm, si që është edhe porti Shëngjinit. Ndërko, pas vizitës do tjetë më njëherë konferenca për që do të mbahet pikërisht në kalatën ku është përcaktuar të vendoset pikërisht edhe kjo qendër e pritjes e migrantëve. Gjergj, faleminderit për raportimin. Faleminderit.